بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد Andaj jemi në vazhdim të frazës së pesë të Ibn Ataullahit, ku thot, Ijtihadu ka fi ma dhumina leka, wa taksiru ka fi ma tulliba minka, dalilun ala antimasil basirati minka. Që në përkëthim do thot, për pjekja jote për të siguruar gjërat që të janë të garantuara, nga njëra anë, dhe nga anë tjetër, neglijenca për gjërat të cilat të kërkohen, janë shenjë se zemrën e ke të verbuar. Përmendëm në mësimin e kaluar shumë gjëra lidhur me këtë çështje, po e përmendëm edhe atë se gjithë krijesat që ekzistojnë në këtë botë i nashtrohen Allahu Xhëleshanuhu dikush në mënyrë të detyruar, ndonjë krijesë tjetër në mënyrë të instiktit, ndërsa Allahu Xhëleshanuhu njeriu e krijoi që t'i nështrohet në mënyrë të vullnetshme, me vullnet. Dhe e pam se shumica apo krejt krijesat përveç njeriut, të gjitha ato nuk tregojnë pa dëgjueshmëri ndaj urdhit apo ndaj detyrës të cilën Allahu Xhëleshanuhu ua ka dhënë. Në përjashtim të njeriut, njeriu do të thonë tregon neglizhencë, tregon pa dëgjueshmëri, tregon do të thonë rebelizëm dhe urdhave të Allahut fuqiplot, pa dhënë ndaj detyrës të cilën Allahu Xhëleshanuhu ua ka dhënë njeriut. Prandaj është për të habitur, thotë, në vend që njeriu të e shtoj interesimin për detyran apo për zbatimin e detyrave që ja ka dhonë Allahu Xhëleshanuhu dhe të jetë për atyre që sa më te për ti nështrohet Allahu Xhëleshanuhu në urdhrat e ti, a i për kundrazi nëse bëm krahasim me krijesa tjera, njeriu tregon edhe pse gjithat të mira që ja ka dhonë Allahu fuqiplot, njeriu përsëri tregon neglizhencë, po bile tregon edhe rebelizëm ndaj urdhave të cilat Allahu Xhëleshanuhu ja dha njerëzit. Tani shtrohet pyetja. Thot, çfarë urdhra i dha Allahu Xhëleshanuhu njerëzit? Njerëzit Allahu Xhëleshanuhu i dha urdhër që ta ndërtoj këtë botë. Domethënë ndërtimin e kësaj bote në të cilën e bëri që ata të jetojë. Në surën Hud, ajeti 61, Allahu Xhëleshanuhu thot, Hua ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Do thënë surë Hud, ajeti 61, ai, do thënë Allahu fuqiplot, së pari ju krijoi nga dheu dhe ju bëri banues të kësaj toke. Banues. Ndërsa nështrimi ndaj urdhit të Allahu Xhëleshanuhu, ndaj programit të Allahu Xhëleshanuhu, realizon dy gjëra. Në një, realizon ushtrimin e ubudijetit, e nënshtrimit në Allahu Xhëleshanuhu në mënyrë të vullnetshme. Shiqoni, nuk thona të ibadetit, po të ubudijetit. Do të thonë siç e kina përmend disa herë, se ka dallim. Ibade, do të thonë adhurim Allahut i bën. Ubudije, adhurim në nështrim deri në atë marë sa që zemra jote të ndjej se të gjitha gjymtyrat tua që i ke në trup i nështrohën Allahu fuqiplot. Në më thënë, të ndjej zemra jote një gjithë të tjilë. Pra prej neve kërkohet që obudije të bëjmë, të ushtrëm obudijen. Në më thënë, të ndjej zemra jonë se të gjitha gjymtyrat, mendja, emocionet, gjaku jon, kretë dhe më thonë, të gjitha gjymtyra to të ndjenjë se i nështrohen Allahu fuqiplot. Dhe më thonë, zemra jon të ndjenjë një gjithë të tjilë. Kjo është në një.
Do më thonë, ta ushtrojmë ubudijen. Në dy, është ta ndërtojmë këtë tokë, këtë botë, ta ndërtojmë në aspektin material, në po ashtu edhe në aspektin qytetrues, në mënyrë të shëndosh, ashtu që njeriu të jetë i lumtur si individ, po ashtu edhe si shoqëri. Si dhe të ngrejmë ura të dashamirësis, edhe të përhapim drejtësinë në këtë botë. Do të thonë këto detyra Allahu Xhaleshanuhu na i ka dhënë dhe prej këtyve detyrave do të thonë normal dalën këto që i përmendëm. Krahas kësaj duhet të përmendim edhe diçka tjetër. Duhet të përmendim se këto detyra që na i dha Allahu fuqi plot. Nëse marrëm të analizojmë, do të shohëm se ato detyra janë në dobin tonë dhe bëjnë që njeriu të jetë i lumtur dhe për lumturinë tonë. Do më thonë, Allahu Xhaleshanuhu kur ne i dha këto detyra, nuk ne i dha për diçka tjetër, jashtë se për vetën tonë. Para mendoni, krijesat tjera i boni në mënyrë të detyruar, duhesh, nuk duhesh, do ta bësh. Ashtu. Edhe nuk i boni as me vullnet, as me që të ndjenjë kënaqësi, a? Po vetëm ti bën sesh dhe Allahut. Do të thonë ti nënshtrohen Allahut. Ndërsa njeriu e bëri që të mund edhe të ndjejë atë kënaqësi, a? Edhe të logjikoj, edhe çdo gjë të sillet rreth interesit të tij. Edhe përsëri njeriu tregon domethënë pa dëgjueshmëri ndaj urdhit të Allahut fuqi plot. Prandaj nuk ka më habi edhe ma dëshprim të madh se njeriu domethën pas gjithë kësaj që Allahu Xhaleshanu ati i garantoi, ha, ai përsëri të tregoj neglizhencë. Domethën kjo më të vërtet është një katastrofë. Në surën Taha, ajeti 132, Allahu Xhaleshanu thot: "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha." Thot, urdhëro familjen tënde me namaz dhe bën durim në atë. Do më thonë dhe vazhdo në atë. Do më thonë vazhdimisht duhet të thuash faleni, faleni. Zbërto një urdhën Allahut. Ashtu. Jo, në heri kom thonë dhe u kri, jo. Pas të qka thotë Allahu Xhaleshanuhu, lanës e luka rizka nuk kërkojmë për teje furnizim. Nahnu në rëzukuk, madhria jonë, ty apo juve do të furnizoj. Pra, ne e dëgjojmë këtë ajet kuranor, por përsëri çka bëjmë? Përsëri ne ja kthejmë shpinën këtë ajetit kuranor. Për shembull, nuk interesohen për fëmijët tonë, nuk u interesohen për edukimin e tyre, nuk interesohen për veprimet e tyre, i lëm që të tjerët t'i edukojnë, i lëm të edukohen në celular, në YouTube, ashtu, për shembull, nëna çka bën, tash ta hesht fëmijën, çka i bën, thotë, merre çka telefonin, edhe hin në telefon, edhe jep telefonin, ai rrej domethënë urt sa dush, aty vetëm shiqon. E tash çka do të shiqoj atë? Ajo është diçka tjetër. A ju e dini të gjithë se me siguri se shikimet apo pamjet që dalin atë, domethënë nuk janë ashtu si duhet. Mund domethënë të edukohet në mënyrë shumë të gabuar. Ashtu. Edhe prandaj tash të mund të thuash po merr unë ja mundsoj vetëm ato lojat apo ja mundsoj këtë, ja mundsoj atë, po ama ai e mëson se si të hije, si të manevroje pastaj, ha? Dal nga dal, a i ka kret, dhe më thonë, mundësit për haram, dhe më thonë të mundshme. Prandaj, Allah o thot, ki kujdes me amanetin që të kam dhonë fëmijun, dhe më thonë, duhet kujdesesh, të edukojsh ashtu si duhet. Ne, qka themi, qka thot prindi, thot, vëlla, në në përshemë, thot, a be ti bëj që do punë të shpejt, se së më le rahat, ha? A prindi qka thot, thot, nuk kom vakët të merë matë se merëm me furnizimin e ti.
duhet shkojnë punë, ashtu, duhet fitoj. Allahu Gjeleshanu shka thot? Edhe nëse e marëm të analizim këtë frazën e Ibn Atullahit, thot, jo, për gjërat të cilat Allahu ti ka garantu, tregohu i kujdesshëm, ama mos flijo diçka që kërkohet për atë që të është garantu. Ha? Mos flijo. Pra te e di se Allahu Gjeleshanu ta ka garantu rizkon, ashtu? Adha ti duhet punojsh për atë që ta kërkojsh, ashtu? Ama jo deri në atë masa që, dhe më thonë, të lësh edukimin e fëmijut, ha? Anësh, edhe të ngajsh pas asaj, dhe më thonë, pa mas, pa kontrol. Si që, edhe të, dhe më thonë, vazhdimisht me ndojsh vëtëm për atë, se si arish deri të pasuria, ndërsa aspektin qeter, dhe më thonë, të lësh. Edukimin e fëmijut tonë të lash, dhe më thonë, edhe nuk e di se kushta edukon pëstaj. Tash, për shembull, ju e dini, ka dhe shoqatat ndryshme. Ha? Edhe të komun, e kom qumë një shoqat, po të duhet të di se shoqatat, apo çdo kush, i ka ato qëllimet e veta. Ha? Ka qëllimet e veta, ku të arije. Normal, ai nuk ti tregon ti ato qëllimet që i ka të fshehura. Ai me veprimet e tyre, me ato veprimet që i bën, ai arrin deri te qëllimi ku e ka ai. Prandaj ne duhet të jemi të kujdesshëm ku i çojmë ato. Ha? Ku i çojmë? Pra, mos e zgjatim më tepër këto. Në një ajet tjetër në surën Isra, ajeti 35, Allahu Gjeleshanuhu, për shembull, na thot neve, wa awful kayla idha kiltum wazinu bil qistasil mustaqim. Masën mbushne kur të matëni. Do më thonë, matë ashtu si duhet. Edhe peshoni drejt, pa manipulime. Do më thonë, mos boni manipulim në matje. Dhalik e khajrun, e ehsanu të uina. Normal, do më thonë, se një gjë e tillë është e në majë dobishme, apo e dobishme për ju. Nërsa, a ne, për shembull, ne çka bëjmë? Ne me manipulime, me, për shembull, hëllëke, me intriga matim, bëjmë, më thonë, lullë gjërësh, me për shfarë arsuje, vetëm për atë që të arrim atë e cilën na është garantu, të cilën nuk mund të ata të i kalojsh të i. Kushin sa të mundohësh? Arsh, sa të është saktu, atë dhe arish, nuk mund të të më tepër. Ati çka bëjsh, vetëm për atë më thonë që të është garantu, mundohesh në gjdo mënirë, pa marë parasysh, a me haram, a me halal, të mrejsh. A du të adirë se nuk mundet ma te për të marësh. Kjo, tash mësi përsetim fjarët, nuk në kuptonë se ne nuk duhet punojmë në drejtim. Por çka, du të jemi të kujdeshëm, edhe atë të orientojmë ashtu si në ka urdhun Allahu fuqiplot. Ndërsa në surën Nahl, ajeti 97, thotë Allahu Gjeleshanuhu, men amila salihan min dhekerin au untha, wa hua mu'min, ai që bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, wa hua mu'min, duke qenë besimtar, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, ati do t'i japëm një jetë të mirë. Pastaj thot, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. E në botën tjetër do t'i japëm atij një shpërblim më të mirë se e kësaj bote. E tash, ne këtë për shembull e lexojmë këtë ajet kuranor. A çka bëjmë në fakt? Ne kërkojmë një jetë më të mirë jashtë asuazave që i ka planifikuar Allahu fuqiplot. E nuk mundet të kesh jetë më të mirë jashtë asuazave të islamit. Atëherë ti do të angatosh vetën tënde. Do të thonë do t'i bësh padrejtësi vetës tënde. E lexojmë po ashtu ajetin kuranor ku në surën An-Nur, ajetin 55, ku Allahu Gjeleshanuhu premton. Thot, wa'adallahu alladhina amanu. Këto do të vëmendje të kina më tepër. Allahu fuqiplot ka premtuar ata të cilët besuan, minkum, për juve, wa amilu salihati,
dhe bëjnë vepra të mira. Do më thënë, i ka premtu ata të cilët e besojnë Allahun dhe bëjnë vepra të mira. Çka i ka premtu? Premtim. Nëse thot një kryetar i komunës, për shembull, apo ndonjë kryetar i ndonjë ndërmarrjes, unë të premtoj edhe te orë ish rahat. A pra me do, këto thot Allahu Xhaleshanu, krijuesi, thot, unë, juve që besoni dhe bëni vepra të mira, u premtoj. La yastakhlifannahum fil ard, do t'i bëj zotrues në këtë botë, në këtë tokë. Do t'i bëj zotrues, do të thonë ta udhëheqin botën, ta udhëheqin botën. Ka premtuar Allahu Xhaleshanu. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, ashtu siç i pa të bërë zëvendës ata para jush, apo para tyre. Ne çka bëjmë? Vazhdojnë ajetet, ajeti vazhdojnë. Ne çka bëjmë? Nëse marrëm të analizojmë, ne në botën islame e shohëm të kundërtën. Çka bëjmë? Do më thanë, nuk shkëm si pas premtimit të Allahot, po mundohena të ndjekim modelit të tjerëve për të arritur që të bëhena zotruës të kësa bote. A mund të arrim një gjatë të tjerë? Asnjëherë. Ju e dini, do më thanë, bota islame në përgjithësi, nuk ka për atyre që nuk ndjek të tjerët dhe që nuk u bëhet servil të tjerëve, të huajve. A më gjithë do një? Shumë pak. A dha pjesërisht. E tash, Allahu Xhaleshanu u premton se nëse beson dhe shkon si mbas planit të Allahut, unë do të bëj zotrues ty, si që ka bo. Shumë bukur, thot ki autori këtu, thot interesant, si kur mos ishin faktet historike, dëshmit historike, për se Allahu Xhaleshanu u ata të cilët kanë besu Allahun dhe veprojnë si pas planit të Allahut, si pas regulorës Allahut Xhaleshanu, i ka bo zotrues. I ka bo zotrues. Si kur mos ishin faktet historike, të cilët edhe të përmendim një për tyre, për shembol, ne nuk të besojshim. Ama, faktet historike janë, në të të gjalla, edhe pranesh, edhe nuk mund t'i mojmë. Mos ishin ato, do të thëshim, ka thonë Zoti po pele, ku me dit. Edhe si që ja bëjnë, ka plot njërës të cilët, thonë, jo be, nuk del kur gjo për islamit. Ha? Oshtë vjetruaj. Në më thërë, rigji vjetër është. E tash, nëse marë me të analizojmë për shemëll historinë e muslimanve në përgjithësi, do të shohëm se muslimant në fillim, apo ma konkret të themi arabët në fillim, ishin një grusht, njerëz të cilat nuk ishin as qytetrim, as zhvillim, as shkollim, as kur, as gjo nuk ishin. Ishin shumica e tyre endacaka. Do më thonë, përmendoni, edhe qytetrim nuk kanë pas, po edhe të pakt kanë qenë ata të cilat janë vendos, për shembull në Mekë, apo në Medine. Shumica e tyre çka? Endacak. Ku ka gjetë kushte për jetesë, atë i është dalë. Janë kanë përfundu, janë sos ato, që ka po? Qadrën e ka prejshë edhe është nëjës dikun tjetër. A? Pra arabët e ishin kështu. Në përjashtim të Mekës edhe, në më thonë, shumë i Mekëja ka qenë fshatë. Disa shtëpi, vjetra, apo hajtë themi pak më tepër, diçka. Në më thonë tjerat, shumica e ndacak. E tash. Por, me ardhen e islamit, me ardhen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ata e kapën urdhin e Allahut Xhaleshanu. E kuptuan detyrën të cilën Allahu Xhaleshanu ua ka dhënë si musliman, si njerëz. Edhe atëherë çka u bë? Ndryshoi gjendja, ashtu. Ndryshoi gjendja për një kohë shumë të shkurt, për një gjenerat. Historianët dhe analistët thonë se një zhvillim i tillë që ka ndodhur te muslimanët, te arabët, për aq shkurt, se ato çka ishin, ishin një grusht. U mund kujtoha, do më thonë, ai komandiri në ushtri, për të më ofendu, ku ke mësu,
siri alefa, pa e mësu thët ato mit e shkretiras. Në histori, arabët i kanë quajt mi. E, kuptoni, edhe ato, se s'kanë pas asë qytet tre, mas shkollet, mas zhon, nuk kanë pas. Ama, faktet historike kërë kanë pranu, kërë kanë përqafu islamin musliman, arabët, për një gjenerat, shumë një gjenerat nuk kaloj. Arritën që të mposhtin ko, të mposhtin super fuqit, persët edhe bizantët, romakët, a? Në më thonë, mundën të mposhtin ato. E tash, thot, Allahu Gjeleshanu në Kur'an, thot, lenuhë li kenë në dhalimin, do t'i shkatërën, zulumqarat. E tash, për të shkurtu pak më tepër, do më thonë, ne, nëse marëm për shembull të analizojmë, çështjen e muslimanve, se sa me shpejtësi të madhe kanë kalu, në më thënë, në zhvillim. Ash me shpejtësi të madhe sa që analistët thonë, kjo e pa mundur është. E pa mundur është. Për aqë ko, që ato njërës, të cilët të tjerët i kanë qujtë mi, ha? Që e s'ka ditë asë gjo, asë shko, asë lecim, asë shkrim, asë kush, asë qytetrim, asë gjo. Asë kanë pas kontakt, në më thënë, dyherë në motë-motë, kanë bërë trekti, në më thënë, kanë shku njëherë kanë shku, në më thënë, në Sham, njëherë në Jemen, edhe atë, në më thënë, kanë pas. Që mos u him dërhak, ha? Në më thënë, e kanë pas të zhvilluar atë poezin. Edhe me qatë, dhe më thanë. Atë, ka qytetërim kanë pasë. E kryesore, kure përqafun islamin, atëherë ata e kuptuan të vërtetën. Edhe për një kohë shumë të shkurt, kaluan në zhvillim të hatashëm. Si, thot Allahu fuqiplot, atë që e premtoj. Thot Allahu i ka premtuar atë të cilët besojnë, dhe bën vepra të mira dhe besojnë Allahun, i nështrohen plan programit Allahut se do t'i buj zotrues. A, kina parasysh. Do më thënë ti, nëse e kapish të praktikush plan programit Allahut, ti do t'bosh zotrues i kësaj bote. Në këtë bot do t'bosh zotrues. Në regull, e arabët apo muslimon për njësi e respektu një gjatë të tilë. Edhe këtë mund të shohëm, këtë mund të ilustrojmë më mirë me Hazreti Omerin. Në të na qartësohet një gjë e tillë. Të gjithë ne e dimë se Hazreti Omeri, në më thonë, u thirë nga kush, nga Bizantët, në më thonë, që apën qërësat e kucit. Ha? Hazreti Omeri si unisë. Hazreti Omeri ka qenë vigjilent i madh, suqesi të madhe ka pas. Hazreti Omeri niset, jo, në më thënë, të vesh roba, në më thënë, pompoze që i thonë, ashto? Roba, në më thënë, të tregojnë, në më thënë, madhështi, madhri, a? Po, në më thënë, të thjeshta, në teshat, e Hazreti Omerit, në gurën Hazreti Omerit ka pas 12 arna. 12 arna. Edhe nisët Hazreti Omeri, ju e dini tash mohim më në detaje, me një deve, ka pas mundësi të marrë një kajt. Pra të ko për shemë, hajt. Në zonë paljës marrë. Edhe të tregohet pompoz, ha? Para të tjerve. Sidomos do dale para Bizantve. Edhe pastaj, ka pas mundësit, më thënë që edhe spaku haje pra deve në të mare. Po ka pas mundësit, di deve, një për vetën, një për atë që e ka pas me vetë, shoqëruesin. A e që ka po, jo, një e ka marë. Ka thonë, njerë hundë dhe hipi, me ndrim, herën qëtër dhe hipje, pak unë, pak aj. Pak unë, pak shoqëruesin. A e kina parasish. Nuk i ka baj, më kotë këto veprime. Ja të ta shefni se pse i ka bojnë këto djera. Edhe kur mbrejnë atje, e buhu bejtja, dirë për para dhe i thotë,
i përshpërit në vesh. Po të ndrojnë. Ndrojnë. Se do të dalësh para perandorve, Bizant, ha? Do më thënë ato turpë është kjo, do më thënë nuk gjanë. Ta të regush atë mëdhështin. Aha, do më thënë ato një nështru, neve në një nështru. A zëtë jo meri, ju e dini atë fjallën që ka thonë. Nahnu qaumun a'azzal Allahu bil Islam. Ne jemi një popull që Allahu me Islam na ngriti. Do të thonë ne ishim askush. Pra ai që na ngriti është Allahu. Pse? Se ne zbatuam Islamin, programin e Allahut. E pastaj ne nëse kërkojmë ngritjen tonë me diçka përveç islamit, më shumë, ne do të mposhtena. Edhe, ta është të qërësojmë. Si thoni, pse Azat Omeri, pas ka pas, ha? Spaku të dëgjonte e bubejtën të androja, më dale me arna, ashtu, dim dhe të arna ka pas. Qep me kësho, me dini, pse nuk e dëgjoj? Nuk e dëgjoj? Që ta vërtetoje se këtë të arritur, këto të arriturat tona, nuk janë si rezultat i pompozitetit ton, i aftësive tona, i madhështive tona, po këto janë rezultat i ndihmës së Allahut, i asaj se ne e përqafuam Islamin, se ne e futëm në përdorim plan programin e islamit, pra islamin a bonin një gjotë të tijë. Pra, si kur Hazreti Omeri, mos kishtë qenë vigilent, po të kishtë në mërë me thumë, po me vërtet, kur dalë për atyre të dalë, atër nuk do të tregonte, atër nuk do të nënkuptonte se këto e kanë arritur këtë, në më thonë, me zbatimin e islamit. Po do të kupton të se me madhështi, me forcën e tyre, a? Me ushtrinë e tyre të fort, a? Që nëse marëm krasim, bëm, ato, shumë pak kanë qenë. Pra, Hazrat Omeri, ku nuk pranoj të vesh të androjat, dhe më thanë, nuk ka pranoj që të regoj, se ne, arabët, nuk arritëm këtë fitore, se jena faktor ne. Se ne e thot asë një shkak për shkakjeve të arritjes të mundjes tuaj nuk e kina, se kina pas. Ndor. Nëse marëm për shembull të analizëm me numër, ju marë me numër matë mathini, ushtrija, shto. Nëse për shembull në çdo vend, kërë e konë. Nëse marëm për shembull për gatitje ushtarake, ne në krasim me ju, askund. Po qka? Pra, kjo fitore, kjo që tash ju përna nështrohen i neve, është si rezultat i zbatimit e islamit. Zbatonja dhe ju islamin, edhe ju do të qeni kështon. Pra, kjo është premtimi Allahut, nëse beson Allahun, edhe bën vepra të mira, i nështrohesh për qafon islamin, të i do të qesh zotrues. E tash po mirë, pse arabët musliman tash nuk janë zëtërus? Nuk e zbatojnë islamin, janë servila tash ato. A dhe prandaj, si to të Hazreti Omeri, ne nëse e kërkojmë nëlësimin, lartësin, me dish tjetër përveç islamit, më shumë Allah u të leshanu neve do të na përullë. Si që edhe fakti, në më thënë i gjallë është tash, në më thënë, kretjen izbeqarë të huajve. Ashtu. A dhe se në vendosin edhe në vendet e tyre, se në vendosin, në më thonë, vetë ato që kanë duhur, po në kusht tjetër, në më thonë, dhe kushte. Pra, autori thotë në fund, pra, Hazreti Omeri, digjera me atë veshjen e ti, mundi që ne i bëjt të qartë, apo botës, atyre të bëjt të qartë. E para, është, në më thonë, se ne jena të varfër. Ne
përgatitjet përfitore nuk i kemi në dorë, por ne kemi islamin. Nëse e zbatosh islamin, atër ti i ke çdo gjë në dorë. Kjo në një, thot edhe e dyta, e tër, me këtë veprim e ka të regu se kjo madhështia jonë tash që është, kjo është rezultati i dorës Allahu të lëshanu. Më thënë, i forcës edhe i fuqisë Allahu të lëshanu. Por, thot, për fatë të keqë, ne tash si jemi, ne për fatë të keqë, thot, as e zbatojmë atë detyrën të cilën ne ka dhonë Allahu të lëshanu, ne ka dhonë si amanet, e as, thot, ne nuk i besojmë premtimit të Allahut. Apo ka premtim shumica, masa dërmuese, nuk i beson premtimit të Allahut. Se nëse e zbaton islamin, a ka ndonjë, për shembull, vend islam, ku thot se ne do të zbatojmë plotësisht islamin. Ha? Nuk ka. Pse? Pra ai nuk i beson. Mënirë kështë do më thonë praktike, të themi. Edhe, nuk i beson e asaj gjans. E thot, për fatë keq, ne bile edhe nuk marëm shembul mësim prej ndodhive apo realitetit historik. Nuk më thonë, ja prej konkret, për shembul e murëm Hazreti Omerin, nuk marëm mësim ne. Pra, vëla haule, vëla kuvëtë, illa billahi l'ani radhim. Pra, kjo ishte, se i përket për sante, inshallah ki kjo frasë ka ende vazhdim, në mësimin e arshëm, do të vazhdojmë, elhamdulillahi rabbil alamin.